Garancia duhet ishte në ndeshmëria. Edhe kanë bërë këtë sistem, siç kanë bërë edhe këtë sistemin e ri të drejtësisë, që e kanë Duarte Rokito dhe tani thon për kë ka ardhur ky zarfi. A kuptoj. Lela, i shohim pak deklaratat e Berishës edhe dakordsin ose jo dakordsin që qytetarët kanë. Po t'i shohim me kujdes, maksimumin e jo dakordsi se ka kur flet për familjen e tij dhe akuzat e SPAK-u ndaj tij dhe familjarëve të tij që sipas Berishës janë pas një bazë dhe të dirigjuara politikisht nga Edi Rama. Ka një përqindje shumë të lartë mos dakordësia. E shohim pastaj edhe brenda votuesve të Partisë Demokratike se e kemi të analizuar. Jo, unë mendoj më bëri përshtypje si, në nivel do flas për këtë, po mua më bëri përshtypje ajo tabela tjetër ku zoti Berisha thot një gjë që është e moderuar. Ajo më bëri më shumë përshtypje sepse ajo kishte edhe dakordsin më të lartë. Ajo kishte dakordsin më të lartë. Kjo ka mos dakordsin më të lartë, ajo ka dakordsin më të lartë, i marrim ne analizojmë të dyja. Por atë do të thoja, si njëri i komunikimi që zoti Berisha kur është i moderuar tërheq dhe më shumë. Mua kjo më bëri përshtypje. Pra dhe ky është dallimi mes të dyjave në kur zoti Berisha shkon në ekstrem. Ja, ky është ekstremi. Po, ky është ekstremi. Dhe ky është Berisha i moderuar. Dhe ka dakordsi 46.2%. Pra, më të lartë, sepse ka diçka që shkon brenda SPAK-ut me element. Ka prokuror të korruptuar, por nuk janë gjithë, ka edhe nga ata që punojnë. Pra këtu zoti Berisha arrin të kap, pra në moderacion kap më shumë. Dhe kjo është, po themi, një gjë që ndoshta edhe duhet të pse nuk e besojnë njerëzit cilin kur ai flet për veten dhe për familjarët e tij. Po janë disa arsye. Dosja ka qenë dhe mbrojtja ka qenë shumë e qartë, por edhe gjithë ajo që ka prodhuar ajo që mund të quhet post procesi me gjyqtaren apo dhe me gjyqtarët kryesisht që dolën, avokatët kryesisht që dolën të ishin ata që ishin. Pra gjithë procesi për mua është provuar si i korruptuar, procesi gjyqësor i zotit Berisha.